Atëherë duhet ta kuptojnë gjithë shqiptarët dhe gjithë i madh dhe i vogël se në çfarë halli janë shqiptarët sot. Pra, nuk bëhet fjalë më që ju morën pronat, ju morën lek, ju morën çdo gjë, tani po kërkojnë m'ju marr edhe nerin këta pushtetarët. Pra, kjo është kulmi që ka arrit deri më sot në këtë vend dhe askush nuk e ngrezanin. Për mendimin tim, me një herë komplet, pra KLP-ja, Këshilli i Lartë i Prokurorisë, duhet shkrihet me një herë dhe mos presin as një sekond më spaku për t'i arrestojnë gjithë, se gjithë janë ndjeni për këtë fakt. Nuk është se ka dalë sot. Tu bëhet fjalë që në shtator dhe ka zgje për mrena në KLP kjo situatë. Dhe nuk është momentale kjo. Njëjtën gjë kanë bërë edhe të tjerët aty, se kanë pa njëri tjetrin. Dhe kur kanë pa njëri tjetrin dy bashkë veprime, që ja duk mirë, ja duk bukur, ja duk pastër. Tani në këto momente duhet që të merren masa urgjente për ta. Avokat, po çfarë ka ndodhur realisht pra? Realisht, atëherë tashmë është e publikuar në çdo lloj faqe zyrtare të gjitha institucioneve shqiptare. Ka ndodhur ajo që as nuk mund ta imagjinosh ta përmendesh. Pra, personi i cili po kërkon drejtësi në këto institucione shqiptare, pra përballet me kërkesa favore seksuale. Çka do thotë që mirë që e shkatron atë njeri dhe sa njerëz të tjerë janë shkatru. Dhe sa njerëz të tjerë bëjnë kërkesa dhe do të plasin një bomë i madh në këto institucione shqiptare për këtë fakt. Pra, unë si qytetare kërkoj një ndihmë në institucionet me radhë sipas situatës dhe arri në fund që të përballem me një mënyrë më të tmerrshme që nuk ekziston as në vendet më skandinave të botës. Pra, ti kërkosh favore seksuale që me të ndihmu. Pra, në kuptimin e fjalës, kjo nuk ka ndodhur ndonjëherë dhe këta prokuror, këta antar të KLP-s që kanë hetuar edhe më parë prokurora të tjerë, pra e kanë bërë bllok mundësinë e qytetarëve për të kërkuar të drejtën e tyre. Pra të fitosh drejtësinë me seks në Shqipëri. Kjo ka ndodhur. Avokat, madje në ato sekuenca që kemi parë, duke sikur antari i KLP-s dërgonte edhe foto intime nga zyra. Ai dërgonte foto, ai dërgonte bisedat, ai mrena orarit zyrtar, por nuk ka se ka bë për herë të parë. Ai ka qenë këtë gjë ka bën edhe ndër vite, edhe ku ka punuar më përpara, në Korçë. Pra, dhe këta njerëz joshën, këta njerëz ngritën detyrë dhe kjo është kulmi. Pra ne po them që drejtësia këtu ka arrit kulmin. Pra, njerëzit po vuajnë ka 7 vite që nuk marrin një vendim. Dhe lozin me ta si me lujt me kështu, si me të kanë dy lujt futboll me popullin shqiptar. Avokat, a është rast i izoluar ky? Për mu thash që veprimet e institucioneve për marrjen e masave drastike duhen në mënyrë urgjente që ta kuptojnë që pra po bëhet diçka. Pra nuk janë, pra derisa këta kanë një vonesë për kryer këto veprime, do thotë që janë të implikuar dhe kanë të pamundur të veprojnë. Pra janë të gjithë të implikuar dhe kjo kështu del nga logjika që asnjë nuk merr masa urgjente për të kryer një veprim të tillë. Duhet delte me një herë KLP-ja në një intervistë, duhet thonë të vërtetën, duhet delëshin institucionet tjera, duhet delte Spaku, duhet delëshin edhe qeveria, se ka arrit kulmin, kupton ku jemi. Jemi në një moment më kritik, pra të merr jetën, të merr shpirtin, të merr atë nerin, të merr lek, të merr gjithçka, tokat, pronat, s'ka më ka arrit kulmin. Nuk e di. Avokat, ka nga ata që thonë ky rast nuk është një shpërdorim detyre ose shkelje ligji, po është thjesht një aspekt etik po themi prokurorit i cili ishte antar i KLP-s.
Po tani ata mund thonë çfarë të donë, por logjika, se këta thonë dhe krijojnë idenë nga më të ndryshme. Por në qovë se, pra, arrihet me kuptu kushdo se çfarë ka ndodhur në të vërtetë, pra është dhe ata që mundohen ta thonë një të kundërt asaj, do jetë më skandal tjetër më i rëndë se ai që ka bën atë. Pra nëse mrohet ky skandal, do thotë që veni ka marru rrezik edhe shtetet rreth e rrotull kanë arrit kulmin që një gjë që ndodh në Shqipëri dhe mund të ndodhin edhe mund përlyjnë, si thonë, edhe shtetet rreth e rrotull. Pra kupton që ku jemi. Një person që arrin të thot një veprim të tillë me hajt shtrunin, jo mu, po çdo shqiptarit, çdo personi që ekziston në botë. Avokat, a ndodhin në rëndom në zyrat e shtetit ngjarje të ngjashme? Tani kur fjala Këshilli i Lartë i Prokurorisë në kulmin, pra në piramidën e drejtësisë, në piramidën e akuzës, dhe njerëzit janë pa mbrojtur, pra duhet që ta fitojnë drejtësinë nëpërmjet seksit, është e tmerrshme. Është krejtësisht e tmerrshme. Nuk mund të diskutohet me asnjë person që mund të bëhet një veprim i tillë aty. Llogaritë se çfarë mund bëhet nëpër bashki, nëpër institucionet e ministrisë, ministritë e ndryshme, drejtorët e drejtorive me radhë. Pra të gjitha kjo ka arrit kulmin. Duhet 1 minutë më parë të merren masa drastike. Për mua shkrirja e institucionit KLP dhe zëvendësimi me konkurrent të tjerë do ishte rruga më normale në këto momente. Avokata, duhet të ishte denoncuar më përpara prokurori nëse po themi ka pasur informacione se ai mund të kishte edhe ngjarje të tjera të ngjashme më përpara? Tani situata nuk ka shtash në këto momente, situata ka fillu me kohë. Pra bëhet fjalë për 7 muaj përpara dhe për 7 muaj me lënë një pikë pyetje shumë të madhe kjo situatë, sepse duhet ishin kry këto veprime më përpara. Pse janë zgjat këto? Duke qenë provat e gatshme, pra mendoj që edhe Stopi nuk ka pas besim tek institucionet, pra dhe ka arrit kulmin që s'ka duru më për ta dhënë, për ta pasqyru figurën e këtij antarit të KLP-s. Avokat, çfarë masësh duhet marrë në tilla raste, qoftë ndaj prokurorit, po qoftë edhe ndaj ngjarjeve, fenomeneve të tilla që ndodhin në institucione shqiptare? Tani ma e rëndësishme për mua është, pra thash edhe herë, komplet KLP-ja të shkrihet, të kthehen dhe të dalin antarët KLP-s dhe me votim të nershëm, jo me votim politik. Dhe këta njerëz që mbështeten tek politika, automatikisht do bëjnë çfarë të duan. Vetëm i mund zollumi, sepse nuk i mund ma drejtësia, nuk i mund ma ndershmëria, por kanë arrit kulmin e kulmit për këtë fakt. Avokat, ka kopjuar politika nga drejtësia apo drejtësia nga politika në këto aspektet e aferave seksuale? Deri më sot, pra KLP-ja dhe KLG-ja, 2 institucionet dhe IL2-ja, janë institucionet politike që mbështeten nga politika shqiptare e këtij momenti, e kësaj faze. Pra nuk mundet asnjëkush tjetër që të ndërhyjë në këto sisteme përveç politikës. Dhe ne kemi denoncuar me qindra herë raste të tilla që janë të smur psiqik. Pra ka antarë të KLG-s e të KLP-s, janë pa shkollë mesme, janë pa intelekt, janë çoban dhe i kemi pasqyru, i kemi denoncu dhe janë mbrojt nga këto institucione. Mbrojtja këtyre institucioneve ja çfarë polli, ja çfarë solli sot në 2026.
Avokat, faleminderit shumë për intervistën, ishte kënaqësi.